NATO ka dënuar sulmin e Iranit ndaj Izraelit duke cilësuar një përshkallëzim të destabilitetit rajonal dhe njëkohësisht duke kërkuar maturi nga të gjitha palët. Dënojmë përshkallëzimin nga pala iraniane, ftojmë palët të tregojnë maturi teksa po monitorojmë ngjarjet nga afër. Është etike që konflikti në lindjen e mesme të mos dalë nga kontrolli, ka deklaruar zëdhënësi aleancës. Ndërkohë nga radhët e Bashkimit Evropian, Italia ka dënuar gjithashtu sulmin. Shprehim shqetësimin ton për rrezikun e destabilitetit të mëtejshëm të situatës në rajon dhe po punojmë për ta shmangur këtë, ka shkruar në rrjetet sociale kryeministja Giorgia Meloni. Dënoi me vendosmërinë më të madhe sulmin e paprecedent të Iranit ndaj Izraelit, që kërcënon sigurinë rajonale, ka deklaruar ndërkohë presidenti francez Emmanuel Macron, sërish në rrjetet sociale. Shefi Pallatit Elize ka shprehur solidaritetin me popullin izraelit dhe ka ritheksuar lidhjen e Francës me sigurinë e Izraelit. Në të njëjtat linja, kancelari gjerman Olaf Scholz e ka cilësuar sulmin e Teheranit të papërgjeshëm dhe të pajustifikueshëm, ndërsa kreu i Këshillit Evropian Charles Michel është shprehur se duhet bërë gjithçka për të shmangur përshkallëzimin e konfliktit në nivel rajonal. Nga Londra, kryeministri Rishi Sunak ka nënvizuar se nevojitet që të mbizotrojë paqja. Ai ka theksuar se Mbretëria e Bashkuar do të punojë me aleatët për çtensionimin e situatës, ndërsa ka bërë të ditur se forcat ajrore mbretërore kanë dërguar avion luftarak në rajon. Nga ana e saj, Republika Islamike ka quajtur pozicionimin e Bashkimit Evropian pro-Izraelit si të papërgjegjshëm dhe ka thirrur për sqarim ambasadorët e Francës, Gjermanisë dhe Britanisë. Një reagim ka ardhur edhe nga Rusia që u ka bërë thirrje palëve që të vetë përmbahen. Ne besojmë se aktorët rajonal do të zgjidhin problemet me mjete politike dhe diplomatike, ka deklaruar Ministria e Jashtme ruse.